Mirëmbrëma të dashur bashkëqytetar, dua ta nisë të komunikim këtë të diel në mbrëmje me një mirënjohje dhe një falënderim për gjithë ju dhe me urimin tim nga zemra që ju dhe dashurit tuaj të jeni sa më mirë dhe ta kalojmë sa më lehtë këtë kohë të vështirë. Një urim të veçantë kam për shërim sa më të shpejt për të 41 bashkëqytetarët tanë që janë konfirmuar deri tani të prekur nga virusi COVID-19 dhe që po trajtohen nga personeli ynë i shkëlqyer shëndetësor. Jam plot me shpresë se me përkushtimin dhe kujdesin e mjekëve dhe infermierëve tan do të arrini ta mposhtni këtë virus. Ndaj duat përsëris edhe sot mirënjohjen nga zemra për çdo mjek, për çdo infermier, për çdo punonjës shëndetësisë që është në krye të detyrës. Personeli mjekësor me kapacitet plot është i domosdoshëm në këtë periudhë, ndaj dhe dua ta bëj të qartë qeveria të marrë masa për të mbrojtur jetën dhe shëndetin e mjekëve dhe infermierëve t'i pajis pas një vones me gjitha mjetet e nevojshme të mbrojtjes, çdo vones dhe neglizhencë e mëtejshme në të drejtim, është e pafalshme dhe me pasoja shumë të rënda për shëndetin e tyre dhe për pasoj të të gjithë shqiptarve. Po kaq urgjente është pajisja me numër të mjaftueshëm të kiteve dhe tamponave testues për të bërë të mundur analizat për çdo që dyshohet se është i prekur nga virusi. Kjo jo vetëm do të qetësonte qytetarët që jetojnë me dyshimin se mund të jenë të prekur, por do të bënte të mundur edhe izolimin kohë të atyre që janë prekur, duke frenuar përhapjen e virusit. Gjithashtu dua të jem i qartë. Transparenca është armiku numër 1 kundër panikut në këtë periudhë. Qytetarët duhet të informohen kohë dhe qeveria duhet të informohet jo vetëm për gjobat dhe sanksionet në tyre, por mbi të gjitha për kapacitetet pritëse të shërbimit tonë shëndetësor, për numrin e pajisjeve respiratore që kanë dispozicion vendi ynë, për pajisjen me medikamentet e nevojshme që ndihmojnë në mbajtjen nën kontroll sipas protokolleve shëndetësore të miratuara nga Organizata Botërore e Shëndetësisë dhe për planin e masave për përballimin e fluksit. Të dashur bashkëqytetar, sot gjithë kemi nevojë për mirë kuptim, solidaritet dhe mbështetje. Ne jemi gjithë bashkë në këtë sfidë të paprecedent, si individ, si familjar dhe si shoqëri. Prandaj si opozitë po punojmë përditë me ekspertët tanë për t'ju informuar, për t'ju ofruar transparencë sa të mundemi, por edhe për t'i propozuar qeverisë masa dhe plane të mirë studiuara. Siguria, shëndeti dhe mirëqenia juaj është objektivi ynë i vetëm. Sot ekonomia shqiptare po kalon një kohë shumë të vështirë. Ajo ka nevojë për garanci dhe mbështetje. Qeveria shqiptare duhet ndërmarr urgjentisht masa të forta dhe masa të shpejta për të kompensuar impaktin negativ të virusit COVID-19 në ekonominë tonë. Ne duhet i paraprim kësaj krize dhe jo ta ndjekim pas. Në të kundërt, do rrezikojmë shumë. Në çdo vend të prekur nga koronavirusi, paralelisht me masat ekstreme për të paraneluar përhapjen, janë përcaktuar edhe masa të forta mbështetëse, financiare dhe fiskale për qytetarët dhe për bizneset, e në veçanti për biznesin e vogël. Për këtë arsye ne kemi propozuar prej datës 11 mars disa masa të veçanta në mbështetje të ekonomisë dhe në mbështetje të qytetarëve. Situata si kjo që po kalojmë kanë impakt të thellë në ekonomi. Frika dhe pamundësia për të mos përballuar dot financiarisht furnizimin me ushqime apo faturat e ujit dhe dritave, si dhe mbyllja e bizneseve, do të sjellin rënien e konsumit. Me mira bizneset mbyllura sot do të thotë më pak punë e më pak të ardhura, si për qytetarët, ashtu edhe për sipërmarrjen shqiptare, e në veçanti për biznesin e vogël, që është dhe motori i ekonomisë tonë. Nuk ka më kohë për të pritur. Ndaj bëj thirrje qeverisë që pas një vonesë të rishikoj buxhetin e shtetit për vitin 2020 dhe të ndërmarr këto masa në mbështetjet e qytetarëve, të të punësuarve dhe të bizneseve të vogla, të mesme dhe sipërmarrjes në tërësi. 1. Të pezullohen pagesat e kontributeve të sigurimeve shoqërore dhe shëndetësore për një periudhë 3 mujore. Shlyerja e këtyre pagesave të bëhet me këste 12 mujore në periudhat pasardhëse. 2. Në rast nevoje, kur biznesi shfaq pamundësi financiare, të paguhen nga buxheti i shtetit pagat e punonjësve për një periudhë 2 mujore, sipas kritereve të mirë përcaktuara për të shmangur çdo abuzim. 3. Përjashtimin nga tatim fitimi për 6 mujorin e parë të vitit,
dhe të pezullohet tatim fitimi për pjesën e mbetur të vitit, e cila të paguat me 4 këste gjatë vitit 2021. 4. Pezullimin dhe fshirën e pagesave të faturave të energjisë dhe të ujit për gjithë konsumatorët, familjarë, nën minimumin etik dhe biznese në zonat bashkit ku virusi COVID-19 është faqur. Gjithashtu të pezullohet shkëputja furnizimit me ujë dhe energji elektrike në rast të mos pagesës e detyrimeve për periudat pararendse deri në tek kalimin e kësaj gjendje. 5. Të përjashtohen nga kamat vonesa dhe gjobat për një periudhë 3 mujore. 6. Përjashtim nga taksa e pronës dhe nga gjitha taksat dhe tarifat vendore për një periudhë 3 mujore në zonat ku virusi COVID është shfaqur. Sa i përket mbështetjes për shtresat në nevojë, ku si pas Bankës Botërore në Shqipëri janë të paktën 300.000 familje, që në kushte normale nuk sigurojnë dot ushqim të mjaftushëm. Këtyre ushtohen edhe mijëra qytetarë të tjerë që si pasojë të tërmetit jetojnë në kushte të vështira, në çadra, pranë pamundësi për të siguruar ushqim dhe materiale higjieno-sanitare. Prandaj për këto shtresa i kemi propozuar këtë paketë mbështetëse qeverisë. 1. Furnizimin me ushqime dhe detergjent të të gjithë familjeve që janë pamundësi ekonomike, duke përfshirë qindra familje që po jetojnë në çadra dhe në kushte aspak të favorshme si pasojë tërmetit. Dhe 2. Mundësinë për të furnizuar me ushqime të moshuarit që jetojnë vetëm dhe janë më të rrezikuarit nëse ekspozohen duke dalë në rrugë. Muaji mars shënon muajin e detyrimeve më të rënda për bizneset, dhe qeveria duhet të tregohet solidare për të mbajtur në këmbë ekonominë. Prandaj bëj thirrje qeverisë që të ndihmojë sipërmarrjen dhe qytetarët, punëdhënësit dhe punëmarrësit, duke shtyrë deklarimin e TVSH-s, pagesën e kontributeve, deklarimin e pasqyrave financiare, pagesën e kosteve mujore të tatim fitimit, si dhe çdo lloj deklarimi tjetër të kërkuar me ligj gjatë kësaj periudhe. Të dashur qytetarë, marrja këtyre masave është mbështetje jetike për njerëzit sot, por dhe garanci për të mirën e përbashkët nesër. Ne nuk e dimë se sa do të zgjasë kjo krizë, por e sigurt është që nëse nuk marrim këto masa sot, do të jetë shumë vonë nesër. Dashur bashkëqytetar, kudo ku jeni, në shtëpitë tuaja, anë mbanë qyteteve dhe fshatrave tona, në Tiranë, në Veri, në Jug, sado e vështirë të duket sot situata, ne do të përballemi të gjithë bashkë me këtë të keqe, ne do ta mbështesim njëri tjetrin, do të bëjmë gjithçka kemi në dorë për njëri tjetrin dhe gjithë bashku si një familje madhe do ta kalojmë këtë kohë të vështirë. Zoti ju bekoft ju dhe familjet tuaja, Zoti e bekoft Shqipërinë. Faleminderit dhe ju uroj një mbrëmje sa më të qetë.